Detaje të rënda nga tragjedia në Koçan. Gjendjen e disa të lënduarve të tragjedisë së zjarrit në diskotekën e Koçanit e rëndon dhe fakti që ata mund të kenë thithur azbest. Ministri i Shëndetësisë ka bërë thirrje që ata të vizitohen, pasi duket nuk përjashtohet mundësia e ekspozimit ndaj këtij elementi kancerogjen. Mediat maqedonase citojnë apelet që po shpërndahen në rrjetet sociale ku bëhet thirrje për kontrolle për të gjithë personat e përfshirë, e kjo për shkak të paneleve të asbestit në çatinë e klubit të natës që u përfshin nga flakët, duke shkaktuar me dhjetra viktima. Azbesti është një mineral që është përdorur qysh në shekullin e 19 në ndërtimin e ndërtesave të ndryshme, kryesisht në çatitë e ndërtesave, sepse kishte veti të shkëlqyera izoluese termike dhe të zërit, por edhe për shkak të rezistencës ndaj zjarrit. Veçanërisht popullor deri rreth viteve 2005, kur u ndalua plotësisht në nivel të Bashkimit Evropian për shkak të rreziqeve serioze për shëndetin e njerëzve, veçanërisht për njerëzit që punonin në objekte të tilla. Për këtë arsye, u përfshi në listën e sëmundjeve profesionale, kujton Shtypi Vendas. Problemi kryesor në vendin ton është se shumica e këtyre objekteve të përkohshme si kjo në Koçan kanë një numër të madh të pllakave të azbestit të dëmtuara, të cilat shkërmoqen, shtypen dhe thyen. Kështu që në rast zjarri të fortë, grimcat e azbestit transmetohen lehtësisht përmes tymit dhe plurit dhe në vetvete janë aq të rrezikshme saqë azbesti është klasifikuar si kancerogjen i klasit të parë sipas Agjencisë Ndërkombëtare të Kërkimeve për Kancerin, thot mjeku Bojan Trajkovski. Një prej pasojave është kanceri mushkrive, i cili shfaqet shpesh tek njerëzit që kanë qenë të ekspozuar ndaj azbestit për një kohë të gjatë. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.